بسم الله الحمد لله ميمن الله تفعلن دريم تشوفشن بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم يمي سبير ديت مهوج مظلم مظلمين ن لندر ن انجلي اوسه ن وندين بريتانيك سي شوهت پرشتypje tuja hoç për këto 10 ditë që kemi kaluar shkurtimisht për opinionin për vllaznit tonë që janë atje në Kosovë dhe në Shqipëri shkurtimisht mund të ai përcjellësh disa mesazhe. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. I bona 10 ditë në Angli, një histori për mundin një paharres. Së kam vërgarit da një herë që do të vinë në Angli, edhe kjo u realizuë, alhamdulillah. Ma mira të vires, që ka qenë ardhin mja ime këtu, që të kam taku aty personal si hoqë, Allah dërraftë. I trojeve tona, Allah e begatoftën këtë tokë këtë ardhë, ma ndaj një kosishtë edhe vlezrit Sinani, Abdullahin, me gjithë vlezrit e ti. Po edhe po e mbyllim këto 10 ditë që edhe ma interesant kër jemi në shtetin e vendasit tim Gjavit Kresinqit nga Dubrova e Suarikës. Allah e ashtat gërë që të gëndë në gëndë. Edhe muret e vile si kishtë të bëllë Dubrova, Suarik, Teran, i kështu më razë. Sante edhe hangë më darkën këtë familje, Allah i shpërblef, e më dhe është dëreqet. Amin. Unë s'kam që ka të kam azon tjetër përveç se ju falenderoj, Allah ju bashkoft juve, shqiptarët në Kosovarët. Amin. Një. E dyta, ja u largoft virusit apo smundjen e hasedit. Amin. Mos ta bëni hased një një qetrit. Hasedi vetëm dyve anë dhe bëhat. Filonit i kishtë dhënë pasoni i Zoti, për shpërndan fisë e bilila, dhe filonit i kishtë dhënë dituri i Zoti, për e imëson të tjelit fisë e bilila. Tjetër punt nuk ka haset. Na kemi një ymer, një jetë të jetoj. Ham, si aj që ju pasun një një këshumë, si aj që i do të qumë, qatë haje e ka, se Zoti që është një jetin lukët ja ka falë, nuk ja ka falë, pasun një këtë lukëtin një metre me një metre, po asë fukara asë lukëtin më të vogërë, një lukët e kemi të gjithë. Prej begative që kam pa këtu, une pash gjemate shumë në Londër, kreta gjamiat që i vizituëm, mashallah të barek Allah, e mu mra për hisë në gjdo gjami me takue prej 8-90 vëzrive shqiptarë dheri sot diku afer 400 ishin, dyqina më shkuj e afer 200 femra, ku e hangra më dhe drekën bashkë, e një prej gjamiave të Londonit këtu, të cilin e këshim themelu, apo e këshim regulluar vëzrit të Pakistanit. Duhet ju tham vëzrive të mi, edhe të gjithë kush punem dhe gjënë, për mes kësaj kamere zvogër, bashkë punoni, Allahu në kurorizon, më kuror, o të avënu alel birri, o të takua, o la të avënu alel ithmi, o lë udhvanë. Bashkëpunoni për punë të mira dhe devotshmëri dhe asësi mas bashkëpunoni për punë të këqija dhe armiqësi. Deri sa Muhammedi alaihi salatu wa salam ka thënë, Ola të hasedu, mas boni hased, Ola të bagadu, mas e urejnin janë tjetërin, Ola të nadeshu, Ola të dabëru, Ola jembi ibadukum, Ola bej ibadin, Wa kunu ibadallahi ikhwana, El muslim, akhul muslim, ila akhirihi. Bëhoni dhe votëshëm dhe të ndërshëm e të mirë. Unë kam një falenderim të posaqëm edhe kësaj përket qështjes politike, falenderoj qeverinë e Britanisë që më dha vizën e dhe erdha më ju po. Kjo është besoj që hynë në falenderimin ndaj popujve dhe ndaj ambasadave të ndryshme të cilët ne kanë pranuar shtetin, po dhe një kosisht po vim me vizitu vendet e tyre në trojet e tyre. Një kosisht duhet të ju tham juve shqiptarve në përgjithsi, muslimanve në veçanti, shqiptarve në përgjithsi edhe muslimanve në veçanti, bahon i shembulën këtë troje, në fjallë, në sjellje, në higjenë, në bisedë, në mardhani me zveti, se nuk kam vetëm jeta në gjami,
Islami në xhami është pak, Islami në xhami, Islami në xhami jo vetëm një namaz. Islami ja jashtë. Prandaj ngoni këne shqiptarë vëllezërit e mi. Jo vetëm në Angli ku anglezë ju shohin. Këtu ishin qinda nacionalitete pash, afrikane, aziatike, evropiane. Kretë këta i bjen një qetrit në sinë. Na duhet me ura në sinë vetëm për mirë, nuk gëdzojmë na me ura në sinë kujtë keqë t'i kujtë. Po pse? Nuk pofolim as duhanim, as drogën, as lavrasin, as përqarin, as përcoptimin, as hajnin, hajduklëkun, as shpërdarit drogës, as njërë me aram, as alkoholin. Po jo pofolim diçka tjetër. Në kam su Resulullahi sallallahu aleyhi wa sallam duke në tha, el muslimune umetën një mduni nës, musliman që një umet jështë i tjerët. Mos haroni shqiptarë të ndeshëm, jemi një popull jështë i tjerët. Të na duhet më marë jërneki, modeli, mostra dhe shëmbull tyra. Këtë të jenë popullë që i përdojë, jërneki vëjmë kana, mostri të jenë kana, modeli të jenë kana dhe shëmbull tyra. Pse i përkasim një umetit madhë të cilin Allahu Gjellëshanë hua ka lefdru, kun të më kajre umetin linnasi, të emuru në vilmaru e të anërat, po të më hevën e një munker, po dhe i përkasim lëkat kjane lëkum fi Resulillahi, usvetun, hasenetun, limen kjane, jërgjullaha vel jomë el akhire, vë dhe kërë Allah këthira. Ju dëshiroj sukses. Amen. Ju dëshiroj gjdo të mirë, gjdo mujtë një mirë për ju. Ju dëshirojmë qka është ma mirë për shqiptarët në këto troje. Amen. Ne vendi një kretë sa në kanë sulmu, sa në kanë thonë fjartën dyta, edini sa ofendime në kanë thonë, por na nuk ju përkasi mas një për atyune që në kanë thonë. Ne jemi popull, që adhurim Allahum. Që respektim babën e onë, që ndërim gratë familje tonë, që edukojmë fëmijët tonë, që mbrojmë vatanin tonë, që mbrojmë dinin tonë, që mbrojmë moralin tonë, që mbrojmë pasurin tonë, që mbrojmë shëndetin tonë, nuk ju përkasim as duhanxhive, as alkoholiqarve, as hajduqve, as drogirashve, e as atyre tjereve, prandaj shëmbull tyra unë veç të na. Për fund, edhe juve që keni kënë bashkë me mund këto dhe ditë, keni hargju kohën e juj, keni nda prej familjeve dhe thmive të juj, e këtër kohën ma keni dhe në mu, Allah ju shpërbleft, edhe Allah ju shpërbleft edhe për mikë pritjen tonë që ne ka bon Gjavit Krasnicin nga Dubrava, tash jemi për nëryshe në odën e mohabetit e të burave, në një zonë që tive, Vesh navigacionin e rafrun se zbik për jemi as vetë, po diku me një qësht e Londres, apo jo? Qërë të dikon? E ti për herë qëpsh misafira Gjavit, e shala të vim për gzime e për të mirë. Allah i mderoft. Po pa që di fjallë mi thonë, një qizim. Allah i shpërblet për desin, për Davidin, dhe ju gjithë dhe ju gjelarve, ju gjemat, që keni ardhë, në keni ndëru, në keni respektu në këtë kënakën tonë, që Allah të akumi që të mund për të mirë. I përshëndesim edhe një herë me një selam nga kjo odë. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.